Ju përshëndes të dashur miq, në këtë mësim të sotëm ne do të përmendim 75 fjali mohore. Pra rasti I parë është kur ne përdorim not, mohuese not, për rastin e foljes to be, pra zgjedhimet e foljes to be am, is, are. Rasti I dytë është kur përdorim don't për të gjithë foljet e tjera dhe rasti I tretë është kur përdorim sërish not për foljet gjysmëdimëse. Atëherë, nisim me fjalin e parë. Sikur se kemi thënë gjithmonë, rreshti I parë është si shkruhet, rreshti I dytë si shqiptohet dhe rreshti I tretë si përkthehet. I don't like this. I don't like this. Nuk më pëlqen kjo gjë. Ose nuk më pëlqen kjo. I don't understand. I don't understand. Nuk kuptoj ose nuk e kuptoj. I can't speak English very well. I can't speak English very well. Nuk mund të flas anglisht shumë mirë. Atëherë e vëmë re që këtu jemi tek folja gjysmëdimëse dhe sa herë që kemi folje gjysmëdimëse, mund ta kthejmë nga pohore në mohore, duke vendosur not pas foljeve gjysmëdimëse, si edhe pas am is are apo pas foljes to be. I am not hungry. I'm not hungry. Këtu është rasti I fjalisë mohore numër 1, ku ne vendosim not sa herë që shohim foljen am, is ose are. Pra të treja janë zgjedhimet të foljes to be. I am hungry, jam I uritur. I am not hungry, nuk jam I uritur. I'm not feeling well. I'm not feeling very well. Nuk ndihem shumë mirë. Atëherë po I shtojmë edhe një very. I'm not feeling very well. I'm not feeling very well. Nuk po ndihem shumë mirë. I don't have time. I don't have time. Nuk kam kohë. Pra këtu është rasti I fjalisë mohore numër 2, ku ne përdorim don't pas kryefjalës, që në këtë rast është I, dhe para foljes së plot, që në këtë rast është have. She doesn't like coffee. She doesn't like coffee. Ajo nuk e pëlqen kafen. Pra në këtë rast jemi në fjalin mohore numër 2, ku ne përdorim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Por me që jemi në vetën e tretë numër 1-s, e kemi përmendur në shumë mësime që don't bëhet doesn't. Dhe gjithashtu kemi thënë që sa herë fjalia ka do, does, don't apo doesn't, folja plot nuk ndryshon. Pra, do thotë që like nuk merr s, sepse kalimin e vetës e bën pikërisht folja gjysmëdimëse ose mohuesja doesn't në këtë rast. He doesn't live here. He doesn't live here. Ai nuk jeton këtu. They aren't at home. They aren't at home. Ata nuk janë në shtëpi. Kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes am, is, are. We don't have any money. We don't have any money. Ne nuk kemi para. Vëmë re që kjo është fjalia mohore numër 2, sepse formohet duke vendosur don't pas kryefjalës we dhe para foljes së plot have. We don't have any money. I'm not tired. I'm not tired. Nuk jam I lodhur. Kjo është fjalia mohore numër 1, ku vendosim not pas foljes to be, pra pas am, is ose are. This isn't my book. This isn't my book. Kë nuk është libri im. Pra, sërish fjalia mohore numër 1, ku vendosim not pas am, is, are. Pra sa herë që shohim foljen am, is, are, mund ta kthejmë nga pohore në mohore duke vendosur not pas. Por kjo është forma e shkurtër. It's not raining. It's not raining. Nuk po bie shi ose nuk është duke rënë shi. It's not hot today. It's not hot today. Nuk është nxehtë sot, ose sot nuk është nxehtë. Pra, sërish vëmë re që është fjalia mohore numër 1 dhe e formojmë duke vendosur not pas am, is, are. I don't know the answer. I don't know the answer.
Nuk e di përgjigjen. Kjo pra është fjalia mohore nëmër 2, ku ne vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I don't know the answer. I can't help you right now. Kjo bën pjesë tek fjalia mohore nëmër 1 pra, sepse kemi vendosur not pas foljes gjysmëdimse. Kur kemi përmendur fjalin mohore nëmër 1, në shumë mësime kemi thënë që fjalia mohore nëmër 1 formohet duke vendosur not pas foljes to be, pra am is are, si edhe pas foljeve gjysmëdimse. Në këtë rast kemi vendosur not pas foljes gjysmëdimse. Por këtu është në formën e shkurtër, në formën e shkurtuar, pra I can't help you right now. I can't help you right now. Nuk mund të ndihmoj tani. I don't want to go there. I don't want to go there. Nuk dua të shkoj atje. Fjalia mohore nëmër 2. Vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I don't want to go there. Nuk dua të shkoj atje. This is not my phone. This is not my phone. Ky nuk është telefoni im. Kjo është fjalia mohore nëmër 1. Vendosim not pas foljes to be, pas foljes am, is ose are. This is not my phone. I don't want to eat. I don't want to eat. Nuk dua të ha. Fjalia mohore nëmër 2. Vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I'm not sure. I'm not sure. Nuk jam I sigurt. Fjalia mohore nëmër 1. Vendosim not pas foljes am, is, are. I don't think so. I don't think so. Nuk mendoj kështu. Dhe kjo është fjalia mohore nëmër 2, ku vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Atëherë miq, po I përsërisim kaq shumë herë që të paktën të mbetet diçka nga ana praktike në mendjen tuaj. I didn't see him. Po ta bëm re, këtu kemi kaluar në kohën e shkuar. Nuk jemi më në don't, por jemi tek didn't, pra do thotë që jemi në kohën e shkuar. Gjithashtu kemi thënë që sa herë që fjalia ka do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja e plot, që në këtë rast është see, nuk ndryshon. Pra nuk themi I didn't saw him, por themi I didn't see him. Edhe pse është fjali në kohën e shkuar, pra është pikërisht pjesa mohuese didn't ose folja gjysmëdimse did, ajo që bën kalimin e kohës. I didn't see him. Nuk e pash atë. Atëherë këtu sërish jemi në fjalin mohore nëmër 2 dhe po të vëmë re, struktura nuk ndryshon. Pra mjafton të vendosim don't apo didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot dhe çdo gjë është okay. We don't have a car. We don't have a car. Nuk kemi makinë. Pra fjalia mohore nëmër 2 që vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. He isn't my friend. He isn't my friend. Ai nuk është shoku im. Fjalia mohore nëmër 1, ku vendosim not pas foljes am, is ose are. She doesn't work here anymore. She doesn't work here anymore. Ajo nuk punon më këtu. Këtu jemi në fjalin mohore nëmër 2, ku kemi vendosur mohuesen don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Por, me që është veta e tretë nëmër 1, she, atëhere, normalisht do të shkoj automatikisht në doesn't. Pra don't bëhet doesn't. Dhe sa herë që kemi doesn't, folja plot nuk ndryshon, që do të thotë nuk merr s pas, por qëndron në formën e saj infinitive, pra në gjendjen e saj fillestare. I can't find my keys. I can't find my keys. Unë nuk mund të gjej çelësat e mi. Sa herë që të shikoni 2 pika pas një shkronje të caktuar në shqiptim, atëherë do të thotë që kjo shkronjë e ka një shqiptim të zgjatur. Pra nuk themi my keys, por I can't find my keys. Pra do të thotë që i-ja zgjatet në shqiptim. I can't find my keys. Nuk I gjej dot çelësat e mi. Dhe kjo është fjalia mohore nëmër 1, ku ne kemi vendosur not pas foljes gjysmëdimse can. They're not coming today. They're not coming today. Ata nuk do të vinë sot. Pra, jemi në fjalin mohore nëmër 1, ku vendosim not pas foljes am, is, are. I don't need this.
I don't need this. Nuk kam nevojë për këtë. Pra nuk më duhet kjo. Dhe kjo është fjalia mohore numër 2, ku vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I don't need this. I don't like this movie. I don't like this movie. Nuk më pëlqen ky film. Fjalia mohore numër 2, ku vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Pra miq, shpresoj të mos mërziteni ose të mos bezdiseni nga përsëritja e tepërt, por nga eksperienca them që vetëm përsëritja dhe praktika është ajo që bën dallimin midis një strukture gramatikore të kuptuar dhe diçkaje të mbajtur mend përmendesh. Pra, shpresoj që të jetë diçka që t'ju vlej. I'm not going to the party. I'm not going to the party. Nuk do të shkoj në fest. Kjo është fjalia mohore numër 1, ku vendosim not pas am, is apo are. We don't understand this lesson. We don't understand this lesson. Ne nuk e kuptojmë këtë mësim. Dhe kjo është fjalia mohore numër 2, sepse kemi formuar duke vendosur mohuesen don't pas kryefjalës we dhe para foljes së plot understand. We don't understand this lesson. Ne nuk e kuptojmë këtë mësim. It's not cold outside. It's not cold outside. Nuk është ftohtë jashtë. Pra, fjalia mohore numër 1, që formohet duke vendosur not pas am, is, are. Në këtë rast është folja is. I didn't hear you. I didn't hear you. Nuk të dëgjova. Pra, unë nuk të dëgjova ty. Atëherë, I didn't hear you. Unë nuk të dëgjova ty. Kjo është fjali mohore në kohën e shkuar dhe këtë e kuptojmë nga pjesa mohuese didn't, që është në kohën e shkuar, pra nuk është don't. Por struktura është po ajo e fjalis mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't apo didn't pas kryefjalës I dhe para foljes së plot hear. I didn't hear you. Dhe kemi thënë sa herë që kemi do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja plot nuk ndryshon. I'm not ready. I'm not ready. Nuk jam gati. Atëherë, kjo është fjalia mohore numër 1, që formohet duke vendosur not pas foljes am, is, are, pra pas am në këtë rast. He doesn't know her. He doesn't know her. Ai nuk e njeh atë. Pra, formohet duke vendosur doesn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Por pse doesn't dhe jo don't? Sepse jemi në vetën e tretë në mënyrënjehjes dhe don't në vetën e tretë në mënyrënjehjes bëhet doesn't. Gjithashtu, folja e plot nuk ndryshon, sepse kalimin e vetës e bën folja gjysmëdhënëse do apo does, ose mohuesja doesn't në këtë rast. I don't believe it. I don't believe it. Nuk e besoj këtë gjë. Atëherë, fjalia mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. This isn't my favorite color. This isn't my favorite color. Kjo nuk është ngjyra ime e preferuar. Kjo është fjalia mohore numër 1, që formohet duke vendosur not pas foljes am, is, are. This isn't my color, my favorite color. Pra kjo nuk është ngjyra ime e preferuar. She doesn't speak English. She doesn't speak English. Ajo nuk flet anglisht. Kjo është fjalia mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't apo doesn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. She doesn't speak English. We didn't go there. We didn't go there. Ne nuk shkuam atje. Kjo është fjali mohore në kohën e shkuar dhe don't bëhet didn't. Atëherë, struktura mbetet po ajo. Pra, duke vendosur didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Edhe pse jemi në kohën e shkuar, kemi thënë që kur kemi do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja plot nuk ndryshon. Pra, folja plot do të jetë në kohën e tashme, sepse kalimin e kohës apo të vetës e bën pikërisht do apo does, don't apo doesn't, did apo didn't. I can't do this. I can't do this. Nuk mund ta bëj këtë gjë. Atëherë, kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes gjysmëdhënëse can në këtë rast.
I don't like this song. I don't like this song. Nuk më pëlqen kjo këngë. Atëherë kjo është fjalia mohore numër 2, ku vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. I can't find my wallet. I can't find my wallet. Nuk mund të gjej portofolin tim. Pra, është fjali mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes gjysmëdimse ose pas foljes to be. He is not my friend. He is not my friend. Ai nuk është shoku im. Fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes am is are. He is my friend. He is not my friend. I don't want to go now. I don't want to go now. Unë nuk dua të shkoj tani. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. They didn't answer the phone. They didn't answer the phone. Ata nuk ju përgjigjen telefonit, ose ata nuk u përgjigjen në telefon. Kjo është fjalia mohore numër 2, në kohën e shkuar, vëmre që formohet duke vendosur didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. Vëmre gjithashtu që folja plot është në kohën e tashme. Pra që do të thotë, sa herë që kemi do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja plot asnjëherë nuk ndryshon. Pra mos e harroni këtë gjë. We are not leaving yet. We are not leaving yet. Ne akoma nuk do të largohemi, ose ne nuk po largohemi ende. Pra, fjalia mohore numër 1, sepse kemi thënë sa herë që shohim am is are në fjali, ne mjafton vendosim not pas foljes am is are dhe shndrohet në fjali mohore. I am not. You are not. He, she, it is not. We are not, you are not, and they are not. She doesn't eat meat. Ajo nuk ha mish. Pra, she doesn't eat meat. She doesn't eat meat. Fjali mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur doesn't pas kryefjalës she dhe para foljes së plot eat. Tani nuk e kemi don't, sepse jemi në vetën e tretë në mërnjëjes, she, dhe gjithashtu kemi thënë që kur ka doesn't, folja plot nuk ndryshon, pra nuk merr s. I don't think it's a good idea. I don't think it's a good idea. Nuk mendoj se është një ide e mirë. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I don't think it's a good idea. I don't have any plans this weekend. I don't have any plans this weekend. Nuk kam plane këtë fundjavë. Fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. This isn't the right way. This isn't the right way. Kjo nuk është rruga e duhur. Dhe kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes to be, pra pas am is are. I can't do it by myself. I can't do it by myself. Nuk mund ta bëj këtë gjë vetëm. Kjo është fjalia mohore numër 1, që formohet duke vendosur not pas foljeve gjysmëdimse ose pas foljes to be, pra am is are. We don't have enough food. We don't have enough food. Ne nuk kemi mjaftueshëm ushqim, ose nuk kemi ushqim të mjaftueshëm. Dhe çfarë fjali është? Është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. I'm not interested in that. I'm not interested in that. Nuk jam I interesuar për atë gjë. Kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes to be, ose pas foljeve gjysmëdimse. She doesn't want to join us. She doesn't want to join us. Ajo nuk do të bashkohet me ne. Atëherë, she doesn't want to join us është fjali mohore numër 2, sepse e shohim që kemi mohuesen doesn't. Por pse jo don't? Sepse është vetë e tretë numër 1-jes, pra është she. Edhe sa herë që kemi doesn't, folja plot nuk ndryshon. She doesn't want to join us. Ajo nuk do të bashkohet me ne. I didn't finish my homework. I didn't finish my homework. Unë nuk e përfundova detyrën time. Kjo është fjali mohore numër 2, e kuptojmë nga didn't. Atëherë kemi thënë që fjalia mohore numër 2 formohet duke vendosur don't, doesn't apo didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot.
Kujdes, kur kemi didn't, folja plot, edhe pse jemi në kohën e shkuar, folja plot asnjëherë nuk ndryshon. Pra nuk themi finished me ed, por I didn't finish, sepse folja plot edhe njëherë pra nuk ndryshon. I didn't finish my homework. They are not ready to leave. They are not ready to leave. Ata nuk janë gati për të ikur. Kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes to be, pra pas am, is, are. They are not ready to leave. I don't remember her name. I don't remember her name. Nuk e mbaj mend emrin e saj. Kjo është fjali mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës I dhe para foljes së plot remember. I don't remember her name. Nuk e mbaj mend emrin e saj. I can't hear you clearly. I can't hear you clearly. Nuk mundem të dëgjoj qartë, ose nuk të dëgjoj qartë. Pra është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas foljes gjysmëdimëse. He doesn't know where it is. He doesn't know where it is. Ai nuk e di se ku është. Kjo është fjali mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur mohuesen don't apo doesn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Pse nuk përdorim don't dhe përdorim doesn't në këtë rast? Sepse kemi premër vetor he, dhe he është veta e tretë numri 1-s. Gjithashtu, tham që kur kemi doesn't, folja plot asnjëherë nuk ndryshon, pra nuk merr s apo es, is. Pra nuk ndryshon në asnjë lloj forme. I didn't see that movie. I didn't see that movie. Unë nuk e pash atë film. Kjo është fjalia mohore numër 2, por në kohën e shkuar, dhe këtë gjë e kuptojmë nga didn't. Struktura është po ajo, pra vendosim don't apo didn't pas kryefjalës I dhe para foljes së plot see. I didn't see that movie. Unë nuk e pash atë film. I don't feel like working today. I don't feel like working today. Nuk pas kam qef për të punuar sot. Atëherë kjo është fjalia mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't pas kryefjalës I dhe para foljes së plot feel. I don't feel like working today. We don't need more chairs. We don't need more chairs. Nuk kemi më nevojë për më shumë karrige. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Shpresoj të mos jeni mërzitur duke i dëgjuar kaq herë këto, por po e bëj enkas që të mbetet diçka, pra, të mbetet diçka në memorien tuaj. Dhe të mos gaboni me këto gjëra që janë kaq thjeshta, por në të njëjtën kohë kur vjen puna për t'i zbatuar në praktik në jetën e përditshme, bën goxha komplekse. I'm not staying here tonight. I'm not staying here tonight. Nuk do të qëndroj këtu sonte. Kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas am, is, are. I'm not staying here tonight. She didn't arrive on time. She didn't arrive on time. Ajo nuk erdhi në kohë. Kjo është fjali mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't, doesn't apo didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Në këtë rast kemi përdorur didn't sepse është koha e shkuar, është past simple tense. She didn't arrive on time. Pra, vendoset pas kryefjalës she dhe para foljes së plot, arrive. Vëmre që arrive, edhe pse është koha e shkuar, arrive nuk merr ed. Pse? Sepse kemi thënë që sa herë që fjalia ka do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja plot nuk ndryshon. I don't like this weather. I don't like this weather. Nuk më pëlqen ky mot. Kjo është fjalia mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. This isn't what I ordered. This isn't what I ordered. Pra kjo nuk është ajo që unë kam porositur. Atëherë vëmre që është fjalia mohore numër 1, sepse kemi vendosur not pas foljes to be, pra pas am, is, are. This isn't what I ordered. They don't have any tickets left. They don't have any tickets left. Ata nuk kanë më bileta, pra nuk I kanë mbetur më bileta atyre. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës they dhe para foljes së plot
have. They don't have any tickets left. I can't swim. I can't swim. Nuk di të notoj. Kjo është fjali mohore numër 1, që formohet duke vendosur not pas foljeve gjysmëdimse ose pas foljes të be, pra am is are. We don't want to wait. We don't want to wait. Ne nuk duam më të presim. Atëherë, këtu jemi në fjalin mohore numër 2, që formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. We don't want to wait. I didn't bring my phone. I didn't bring my phone. Nuk e solla telefonin tim. Kjo është fjali mohore numër 2, por në kohën e shkuar në past simple tense, dhe këtë e kuptojmë nga didn't. Atëherë, a ndryshon struktura gramatikore e fjalis mohore numër 2 edhe pse është kohë e shkuar? Jo, nuk ndryshon. Pra, parimi është po ai. Vendosim don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Por me që jemi në kohën e shkuar, do vendosim didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Gjithashtu, edhe pse është në kohën e shkuar, folja plot nuk ndryshon, sepse kemi thënë që të gjithë kalimin e kohës apo të vetës e bën pikërisht didn't. She's not coming with us. She's not coming with us. Ajo nuk po vjen me ne. Kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas am is are. Pra she is coming, she is not coming. I don't have a pen. I don't have a pen. Nuk kam një stilolaps. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. This chair isn't comfortable. This chair isn't comfortable. Kjo karrige nuk është e rehatshme. Dhe kjo është fjalia mohore numër 1, e cila formohet duke vendosur not pas am is are. I don't think I'll be able to make it. I don't think I will be able to make it. Pra nuk mendoj se do të jem në gjendje t'ja dal mban, ose nuk mendoj se do të mundem ta bëj atë gjë. Dhe kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Dhe fjalia e fundit për sot është I didn't get your message. I didn't get your message. Nuk e mora mesazhin tënd. Kjo është fjalia mohore numër 2, e cila formohet duke vendosur mohuesen don't, doesn't apo didn't pas kryefjalës dhe para foljes së plot. Edhe pse është kohë e shkuar, folja plot nuk ndryshon, sepse kemi thënë sa herë që kemi do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja plot asnjëherë në asnjë moment nuk ndryshon. Atëherë miq, shpresoj të mos jeni mërzitur, mos jeni lodhur nga gjithë kjo përsëritje, por e shoh të arsyeshme që her pas here të bëj disa gjëra që në parim ose në pamje të parë duken të thjeshta, por kur i shoh në praktik gjithmonë ka probleme. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.